Së pari do doja të nisja me propozimin që ju erdi për të bërë, le themi, pjesë e listave të Vlorës, si e pritët në base nga kushodha, sepse ju prisnim në fakt në Tiran, duke patur parasysh që keni qenë mjaftë angazhuar këtu, edhe gëzoni mbështetje edhe nga antarësia këtu. Faleminderit, Daniela. Në fakt, propozime e antarësisë për emrin tim ka qenë në disa qarqe të Shqipërisë, edhe për faktin që unë jam zëdhënësja e partisë dhe më njohin tashmë në 8 vite opozitë si një figurë kombëtare që ka mbrojtur interesat e qytetarëve. Me qarkun e Vlorës kam një lidhje më të madhe, sepse është origjina e familjes time, është origjina e babait, janë njerëzit e familjes, atje e fisit, edhe pa tjetër që lidhja është shumë e madhe, sepse është lidhje gjaku dhe lidhje zemre. Vlora, Saranda, Delvina, Selenica, Orikumi, Konispoli, të gjithë bashkit e qarkut Vlorë kanë qënë të përfajsuara nga Edi Rama, por në fakt të pa përfajsuara për nga interesi qytetarë, sepse qytetarët nuk kanë qënë në vëmëndje të qeverisë për halet e tyre, për problemet e tyre, për përdiqëmërit e tyre, por është përdorur thjesht si show, si fasad, qyteti i vlerave, qyteti historisë, qyteti Ismail Qemalit, dhe ne mendojmë që me skuadrën që kemi ndërtuar për qarkun e Vlorës, një skuadrë jashtëzakonshme, me figura me integritet, të gjithë figura të pastra, të gjithë figura që rrezatojnë atë që është qytetaria e qarkut të Vlorës, ju i keni parë në lista gratë zonja deputete që janë bashkulltarët e mia të fitores, si ishtë deputete Nada Meqorapja, një qëndërestare, një vajzë Vlore, në kryetare Nada Daullja, vajzat e tjera që janë kryetare të lidhjes së gruas, janë faktor të rëndësishëm atje, zotrinët që janë pjesë e listës, duke nisur që nga drejtusi i qarkut që tashmë ka filluar punën që në tetor me qarkun e Vlorës, një personaliteti Vlorës si që është Bujar Leskaj, dhe mendoj që ashtu si edhe në çdo qark tjetër të Shqipërisë, ne kemi ekipin e duhur për t'i dhënë Vlorës një rezultat historik dhe një fitore për qytetarët dhe për Partinë Demokratike. Për të ndalur pak pikërisht te ky fundit, ju flisni në fakt me superlativa për ekipin e Vlorës, por edhe për drejtuesin politik, zotin Bujar Leskaj, dje në media doli një lajm që zoti Leskaj ka kërkuar dorëheqjen nga drejtuesi fushatës, por edhe nga kryesuesi i listës, për faktin se është i pakënaqur nga listat. Ka patur kontestime, thuhet në media, për pjesën e listës, në cilën edhe ju vetë bëni pjesë. Mund të na e sqaroni pak edhe për opinionin publik, pse janë këto zëra dhe cila është marrëdhënia juaj apo raporti juaj me zotin Leskaj? Në fakt, këto zëra duhet të sqaroj media që i ka stisur, sepse nuk kanë asgjë të vërtet. Sot që ne flasim, është duke u bërë në krye të fushatës zoti Bujar Leskaj, ju e dini, keni marrë një përgjigjeshtrim zyrtar nga Partia Demokratike që ju thotë që është një trillim i plot, një sajesë Edi Ramës, për të thënë në qarkun e Vlorës që gjoja paska ndonjë histori të trilluar nga fillimi deri në fund, nuk ka asnjë lidhje. Zoti Leska është në krye të punës, është kryesuesi i listës, është drejtuesi politik i qarkut, një personalitet, lista është shumë kompakte, ne të gjithë kemi besim të njëri tjetrit, do të punojmë si një skuadër, do të punojmë për logon e partisë dhe do të punojmë që të maksimizojmë votën e koalicionit Aleanca për Ndryshim, që është koalicioni më i madh dhe historik që do të sjellë ndryshimin e Shqipërisë. Pra nuk është thjesht një koalicion emrash për të marrë ne mandatet e deputetit, po është një koalicion njerëzish që do të shërbejë në parlamentin e ardhshëm si persona që do t'i përgjigjen qytetarëve, që do të jenë aty për nevojat e qytetarëve dhe që do të bëjë ndryshimin për Shqipërinë, për Vlorë dhe për çdo qytet tjetër. Në fakt, po, ky lajm është përgjigjështruar edhe nga zoti Genz de Romema, që është kreu i Partisë Demokratike për Vlorën, ka thënë që nuk ka asgjë të pavërtet, madje edhe emri atij që përflitej se mund të dorëhiqej, ai ka thënë se janë lajme të pavërteta, por nuk ka sqaruar nëse ka pakënaqësi brenda, le të themi, antarësisë së Partisë Demokratike në Vlorë për listat. Ju keni indicie që mund të ketë pakënaqësi nga vlonjahët, le të themi, demokratë për listat?
Vetë Zoti Edi Rama është një përfaqësues i shkëlqyer I PD-s në Vlorë, ish kandidat kryetar I degës së Vlorës, është një nga personalitetet që ne kemi bashkëudhëtar në fushatën, sepse fushata bëhet me një ekip të jashtëzakonshëm dhe nuk janë vetëm emrat që ju shikoni si kandidat, janë shumë më shumë persona që janë pjesë e ekipit, janë njerëz që mund të ishin çfarë mirë dhe ata kandidatët për deputet, sepse ne kemi pas, ju e dini, 5700 kandidatë të mundshëm nga gjithë Shqipëria që mund të ishin pjesë e listës. Por ishte një listë me 140 dhe patjetër që ka njerëz që nuk janë pjesë e listës, por ama janë pjesë e ekipit, janë do jenë pjesë e suksesit dhe pjesë e qeverisë. Në Vlorë nuk ka as edhe një pakënaqësi që nga qytetari I parë I Vlorës që përfaqëson Partinë Demokratike siç është zoti Edi Rama edhe deri tek çdo anëtar I thjeshtë I qarkut të Vlorës, I fshatrave të Vlorës, në çdo shtëpi vlonjate përkundrazi e kanë pritur me shumë entuziazëm listë në Partisë Demokratike dhe përfaqësimin që I ka quar Partia Demokratike atje dhe personat që e përfaqësojnë Partinë Demokratike. Unë mendoj që të gjitha këto janë shenja se si Edi Rama po I trëmbet humbjes së thellë nga qyteti ku dhe ai vetë kandidon dhe po mundohet me çdo gjë që të flasi për përçarje që nuk ekzistojnë, për pakënaqësi që nuk ekzistojnë, ndërkohë që pakënaqësia është shumë e madhe, por është ndaj qeverisë së Edi Ramës. Pakënaqësia te vlonjatët shprehet mjafton që ti takosh një herë që qytetarët e qarkut të Vlorës dhe do ta kuptoni edhe me mikrofonin tuaj se sa ata janë të zhgënjur, të rënuar ekonomikisht, pa asnjë mundësi për të jetuar me dinjitet dhe shohin shpresën tek Italia, tek shtetet e tjera për të emigruar. Kjo është e vetmja e vërtetë që flet për përçarje dhe për pakënaqësinë e qytetit të Vlorës, lidhet vetëm me Partinë Socialiste dhe me qeverisjen e Edi Ramës. Për të kthyer tek fushata juaj në qarkun e Vlorës, kur do të nisë le të themi zyrtarisht prezantimi I qytetarëve të Vlorës me kandidatët e Partisë Demokratike dhe cilat janë synimet tuaja? Vetë Rama që ju e përmendët pak më herët ka dhën e ka konsideruar se do të ketë një fitore të thellë në Vlorë, po ju çfarë pretendoni për Partia Demokratike? Ne në Vlorë, në qarkun e Vlorës, e kemi pasur kontaktet gjatë gjithë kohës, jo vetëm tani që do të shkojmë si zyrtarisht, si kandidatët për të stacionuar dhe për të bërë fushatën atje. Ju e dini që fushata ka filluar që me drejtuesin politik në tetor të vitit të shkuar, me zotin Bujar Leskaj. Ne kemi prezantime zyrtare në për çdo degë duke filluar që nga nesër në qytetin e Vlorës, me gjithë ekipin, sepse ne jemi të gjithë bashkë, pavarësisht renditjes, jemi gjithë ekipi fitus I Partisë Demokratike për zgjedhjet e ardhshme. Ajo që është me rëndësi në qarkun e Vlorës është se do të kemi një rezultat historik për Partinë Demokratike dhe për Aleancën për Ndryshim, ku koalicioni opozitar do të marrë më shumë mandate se çka marrë ndo një herë që nga 1990-a duke e kaluar në minorancë Partinë Socialiste, cila vërtet është e përçarë në Vlorë, vërtet janë të zhgënjyer në Vlorë, vërtet është do ketë një nga humbjet më të thella, ashtu si do ketë në gjithë Shqipërinë, por do ta nisi pikërisht nga Vlora. Si keni parë kandidatët e Vlorës? Partisë Socialiste, kampit opozitar. Po, në fakt, lista e Edi Ramës është lista e Edi Ramës, pra në fund të ditës është Edi Rama ai që është fytyra e vërtet e listës, ne kemi parë Edi Ramën, e kemi 8 vjetë që ke qeverisemi nga Edi Rama, Edi Rama ka dështuar, kështu që nuk kanë pse qytetarët e Vlorës dhe qytetarët e gjithë Shqipërisë të japin edhe 4 vjetë të tjera, ku nuk bëri asnjë gjë për 8 vjetë, ku e lanë Shqipërinë në vend numëron për 8 vjetë, kur ne shikojmë vendet e tjera për rreth të rajonit që ecin për para, që bëjmë progres në çdo drejtim, në menaxhimin e pandemisë, në ekonomi, në sigurinë e qytetarëve, kudo, dhe vetëm shqiptarët janë si delja e zeze e Europës, kanë ngelur në vend numëron në rrugën e integrimit, në zhvillimin ekonomik, në zhvillimin social, në zhvillimin e turizmit, kudo, në çdo fushë, sepse fytyra e vërtetë e asaj liste dhe dështimit është Edi Rama. Ndaj them që çfarë do lloj emri që ai të
përdori për makiazh, politika, apo për të ndryshuar, për të bërë një show, për ndryshuar imazhin, nuk ka asnjë rëndësi, sepse në fund fundit është Edi Rama, jo vetëm Vlorë që është vetë nominalisht, po dhe në gjithë Shqipërinë. Është Edi Rama dhe është lista e tij, dhe nëse do të votojnë, do të marrin përsëri Edi Ramën kryeministër, pavarësisht listës, dhe këtë shqiptarë nuk e duan, e kanë treguar që nuk e duan, do ta tregojnë me 25 prill që nuk e duan, sepse duan një qeveri që i përgjigjet qytetarëve, një qeveri që e drejton Lulzim Basha me përgjithshmëri, me angazhime konkrete, me programin më të mirë të bërë ndonjë nga një forcë politike, të angazhuar rreth 500 veta për të bërë një program të detajuar, një plan konkret për çdo fushë, për çdo grup moshë, gjithë secili ta di se çfarë përfiton nga plani konkret i Partisë Demokratike, e kjo do të jetë fitoria e shqiptarëve dhe fitoria e Shqipërisë. Pas krave tanë, ndodhe slogani i Partisë Demokratike Shqipëria fiton. Çfar do të fitoj Vlora me përfaqësimin e saj në përmjet Ina Zhupës në parlament pas 25 prillit? Vlora fillimisht do të përfitoj nga programi Partisë Demokratike. Unë do të jem atje si gjithë ekipi Vlorës për të siguruar që çdo plan i bërë dhe çdo angazhim i marrë të plotësohet dhe të mbahet fjala e qytetarëve të Vlorës, sepse përndryshe ne nuk do të shkojmë dot të kërkojmë një mandat të dytë tek qytetarët e Vlorës, por edhe tek qytetarët e Shqipërisë. Vlora do të përfitoj vajzën e tyre për fajsim atje, unë do të vë gjithë bagajin tim intelektual, njerëzor, moral, si për fajsim dinjitozi ati qarku nga i cili vi, për të reguar vlerat më të mira që ka qytetaria e qarku të Vlorës, dhe për të bërë aty një mazhorancë qeverisëse që do tjetë gjithë kohën në shërbim të qytetarve, në shërbim të shqiptarve, për të ndryshuar Shqipërinë dhe në mënyrë që Shqipëria të fitoj punësim, Shqipëria të fitoj turizmin, Shqipëria të fitoj rinin, Shqipëria të fitoj mjedisin, Shqipëria të fitoj biznesin, sepse planet tona janë plane që i bëjnë mirë çdo shqiptari, pavarësisht nëse ai është i majt apo i dia, do tjetë shqiptar që do të përfitoj nga rritja ekonomike, do të përfitoj nga rritja e punësimi, do të përfitoj nga rritja e flukseve të turizmit me oferta tona që kemi për turizmin, duke qenë se qarku i Vlorës është edhe një qark që mbahet nga turizmi. Do të përfitoj rinia me shkollimin e saj, me tarifat e zeruara për universitetet, do të përfitoj çdo i varfër me ndihmat sociale, me paketat për punësimin e tyre, do të përfitoj çdo pensionist me paketën për rritjen e pensioneve, jo më pak se 5% çdo vit, por gjithmonë duke u rritur vit pas viti në mënyrë të tillë që ata të subvencionohen edhe ilaçet, të kenë mundësi çdo qytetar që paguan që harxhon 9-300 kW në orë energji elektrike të mos paguaj, pra të ketë një fashë mbrojtëse, të paguaj më pak, dhe të gjitha këto e bëjnë që të fitoj Shqipëria dhe të fitoj qytetari shqiptar dhe jo thjesht Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim. Sot kryeministri Rama doli në një konferencë dhe le të themi krahasoi të gjitha figurat e Partisë Socialiste me Partinë Demokratike. Kemi parë figura të reja nga të dyja kampet. Partia Demokratike ka zgjedhur që të sjellë risi kryesisht emra të rinj, edhe në moshë të rinj, edhe në angazhimet e tyre, pothuajse të rinj, siç jeni edhe rasti juaj, por edhe i zotit Belind Këlliçi. Ndërkohë zoti Rama ka zgjedhur dy figura, le të themi figura qendrore për sa i përket dy fatkeqësive të vendit ton, pandemisë, por edhe rindërtimit, zonjën Luljeta Bozo, por edhe zonjën Najada Çomo. Si keni parë prurjet e reja, le të themi, të Partisë Socialiste, por edhe të partive të tjera? Duhet patur parasysh që ju do të keni për herë të parë përballë në Shkodër Jozefina Topallin. Pra si keni parë të gjitha prurjet e reja për zgjedhjet e 25 prillit? Ne kemi listën më të mirë, listën më përfaqësuese, listën më dinjitare për qytetarët, përfaqësojnë intelektualët, përfaqësojnë njerëzit e punës, njerëzit të cilët kanë bërë për Shqipërinë, njerëzit pas edhe një njollë të lidhur me kriminalizimin, me kanabizimin, me korrupsionin, me grupet e drogës, në përgjime të ndryshme, në dosje famtëkeqe, si që ka nga ana tjetër Edi Rama, sepse Edi Rama ka një listë me njerëz të cilët përfliten në përgjime,
dalin në dosje, janë publikimet e bildit, janë është dosja 339, është dosja 184, të gjitha ta janë në Vlorë, janë në Durrës, janë prapë kandidatët e Edi Ramës, pra nuk kanë ndryshuar asgjë në thelbin me atë që përfaqësohet Edi Rama. Mundohet të bëjë një makiazh politik, sepse do të thotë që gjërat do ndryshojnë, por gjërat nuk ndryshojnë, sepse është vetë, unë e thash, është vetë Edi Rama, koka e listës, është vetë Edi Rama, kryeministri i dështuar që kërkon një mandat tjetër për ta çuar Shqipërinë në greminën. Në momentin që ti për 8 vjet nuk arrite të bësh asgjë dhe e lesh Shqipërinë në këtë gjendje, dështove në çdo fush ku ti ke qeverisur, nuk mbajte dot asnjë premtim nga ato premtimet e mëdhaja që i dim të gjithë, legalizim e falas, shëndetësi, falas, para e santok, dhe vjen dhe i kërkon qytetarëve shqiptarë një mandat të tretë, për çfarë? Për çfarë duhet të besojnë qytetarët shqiptarë ku të kanë provuar? Pra ata e dinë se ti kush je, çfarë bën, është njësoj si të marrësh një punonjës në punë, i cili të ka vjedhur, të ka sharë, të ka mashtruar, të ka gënjur me orarin, për të ka bërë çdo gjë, dhe ti të thuash, ok, unë do të rinovoj kontratën, do të mbaj dhe 4 vjet të tjera, se pa leku i diet. Pra, asnjë nuk e bën, asnjë biznesmen se bën, asnjë nuk e bëjmë me njerëzit që punojnë, sepse njeriu shikohet gjatë punës ti, dhe ne e kemi parë Edi Ramën, e kemi parë si punon, e kemi parë si dështon, dhe e kemi parë si e vjedhë Shqipërinë me gjithë qeveritarët e ti për të pasuruar. Ju keni parë ato të dhënat që na vinë nga burimet e pasurisë, se si janë 16 fishuar, 20 fishuar pasuria e çdo qeveritari që ka punuar me Edi Ramën dhe vetë Edi Ramës, ndërkohë që varfëria është shtuar, mirimi është shtuar, pamundësia ekonomike e qytetarëve është shtuar. Dhe kjo është e palejueshme. Prandaj çdo gjë tjetër që mund të flitet për listat është e kotë kur kemi këtë panoramë se kush janë ata dhe çfarë përfaqësojmë ne në jetën tona intelektuale, nga vim akademike, dhe çfarë njerëzish jemi dhe si kemi mbajtur ne fjalën për atë që kemi thënë. Dhe në një pyetje të fundit, në rast se shqiptarët nuk do t'ju vot besojnë, pra në rast se për një mjë një arsye Rama del sërish fitimtar në zgjedhjet 25 prillit, do ta pranoj Partia Demokratike rezultatin duke i dhënë edhe një mesazh për një kulturë të pjekur politike kryeministrit Rama? Pyetja është a do ta pranoj Edi Rama humbjen? Dhe çfarë do të ndodhi me Partinë Socialiste, do fitoj sekti i rilindjes apo do të fitoj Partia Socialiste? Sepse aty sot është një betejë midis sektit të rilindjes dhe ish Partisë Socialiste, ju keni parë dhe renditjet në lista, është një luftë e brendshme dhe gjithë dilema qytetarëve shqiptarë do të jetë ajo. Kurse ne do të qeverisim, ne do të jemi fituesët, nuk ka as edhe një dilemë, nuk ka as një arsye pse Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim mos të fitojë zgjedhjet, sepse qytetarët do votojnë për veten e tyre. Çdo njeri do bëjë një llogari, dua të fitoj unë apo do të fitojë Edi Rama. Dhe çdo njeri do që të fitojë vetë, sepse ka disa plane konkrete që fiton nga Partia Demokratike. Edi Ramën e ka parë, Edi Ramën e njeh dhe e di që humb me Edi Ramën dhe fiton vetëm Edi Rama me veten e tij. Kështu që nuk ka asnjë arsye dhe asnjë rast që ne të mendojmë që qytetarët nuk do zgjedhin veten, nuk do zgjedhin të fitojnë në 25 prill, por do zgjedhin të keqeverisen nga Edi Rama. Edi Rama ka ditët e fundit në si qeveri në ike, ju e shikoni çfarë po bën koncesione nga më të çuditshmet për të gllaburuar dhe atë pak që ju ka ngelur shqiptarëve, por gjithçka do të ndryshojë me 25 prill me një kryeminist si Lulzim Basha që do të jetë aty për interesin e qytetarëve.